من منهل القرآن لمجلس رباني نسلي النفوس هواها بروائع الإيمان نسقي النفوس هواها بروائع الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. جثة فلندريمة تكون الله مذروار أشتبت ميديني دي ميريتور برشيني لأذروار دي أذروار برشندتي دي بكيمة يام برتدرقوار دي تزجيدون نتي محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا شوكتة تي دي جثة تاتسلت ممير سيدة سنشاليتات باسوين روغة نتي دي لنديتنا فوندت كساي بوتا. Sonë të me lejnë Allah të fuqiplot, kemi takim me temën Nuh a.s. dhe thirja e ti si pas përshkrimit kuranor. Jemi, sikur se edhim, në kuadër të prezentimit që Kurani u ban pejgamberve të quajtur Ulul Azmi, që janë elita e pejgamberve matë përzgjedhurit prej tyne, dhe kjo sigurisht që është në shërbim të asaj se këta burat mëdhenj që kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë njerëzore, kanë lënë diçka në trashëgimi. E prej asaj trashëgimie ne besimtarët duhet të përfitojmë. Nuhu a.s. është i pari prej pejgamberëve të kategorisë rusul ose resul. Tu e pas parasysh se njeriu i parë dhe pejgamberi i parë është Ademi a.s., por ai ka qenë nebi një kategori tjetër. Këta që ka janë resul, janë pak ma të veçant, e që në të vërtet, historia e ti është shumë prezente në Kur'an, dhe prezenca e rrëfimit të ti, prezenca e fragmenteve nga jeta e ti, prezenca e detajeve nga thirrja e ti, e bën këtë personazh, e bën këtë burr të madh, shumë të pranishëm, edhe shumë interesante edhe për neve. Duke qenë se bëhet fjalë për një njeri i cili ka jetu një kohë shumë të lashtë, po me gjithate, Kurani me saktësinë e ti, me vërtetësinë e ti, i shkurton, i minimizon nga njerë edhe i asgjëson distancat kohore. Për arsye se koha na e dim se në historinë ndikon negativisht, kalimi një kohë të gjatë, e bën një ngjarje më të mbulume prej pluhnit, e bën një ngjarje më pak të qartë, më të mjegullt. Me përjashtim të aty ngjarjeve të cilat konfirmohet saktësia e tyre nëpërmjet shpalljes, e që në këtë rast një gjatë tillë e bën Kurani në mënyrë të padiskutueshme sigurisht, por e bën edhe Suneti i Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem, kur pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem fletë për një ngjarje shumë të largët, edhe neve na është dëshmu se ai përshkrim pejgamberik është autentik, është sahih, atër ne me komoditet plot edhe me sigurit plot e pranojmë atë ngjarje si të sakt. E njëta gjo pra ndodhë ose vlen edhe për Nuhun aleyhi salatu vesselam, i cili sigurisht që ka jetu një kohë jashtë zakonisht të lashtë. Me thënë drejtën, unë nuk kam has madje asë në hamendje se kur ka jetu Nuhu a.s. edhe kjo në një farmëryrë ndoshta është dëshmia më e mirë se koha e ti është jashtë zakonisht e hershme. Kemi të bëjmë me zanafilën e eksistencës njërzore. Do të shojmë prej disa detajeve. Prezenca kaq e madhe e rrëfimit për Nuhin a.s. në Kur'an, sigurisht e ka edhe porosin, e ka edhe mesajin e vetë, i ka edhe mësimet, i ka edhe përfitimet e veta. Rëfimi për Nuhin a.s. është përmendur në Kur'an në shumë vende, gjithsesi nuk kemi të bëjmë me përsëritje, edhe pse ndoshta nga njerë ati që shikon si përfaqësisht i duket se ka përsëritje, me gjithate nuk është përsëritje për arsye se çdo kund ku duket se po përsëritet rëfimi, me bo me këshyrë pak me koncentrim kena me e pa se ka aty ndonjë detaj që nuk është përmend në vendin para prak.
edhe rrëfimi pra për Nuhin alayhiselam është i kësaj natyre, përmendet në vende të ndryshme, me stile të ndryshme, me detaje të ndryshme. Pastaj, nëse ju kujtohet, kom thonë një nga ligjëratat e kaluara, edhe konteksti kur dallon, pastaj edhe rrëfimi dallon, pasurohet me detaje më të veçanta. Nuhi alayhiselam e ka rrëfimin e vet në surën Hud, shumë të detajzuar. Pastaj përmendet në surën Araf, në surën Yunus, në surën Mu'minun, në surën Shuara, në surën Ankebut, në surën Safat, në surën Qamar, me disa detajzime interesante, por haset edhe në aludime të ndryshme, dhe më thanë që nuk është i detajzum, me gjithat e përmendet kalim thi edhe në surët tjera, sikur si Asurja, El Enbiya, El Furqan, El Dhariyat, e kështu me radhë. Dhe ajo që e bën interesant Nuhin alayhi salatu wassalam, është se Allahu i madhruar një kaptin të tërë ja ka kushtuar këtij pejgamberi. Pra është surja Nuh, që edhe emrin e mban, emrin e Nuhit alayhi salam, ndërsa ne e dim, po mendoj e dini edhe ju se surat e Kur'anit kryesisht janë emërtu prej tematikave kryesore ose prej njënës prej tematikave më interesante që përmendet në cilën do prej sureve. E përmend, kur flasim për kohën kur ka jetu Nuhi a.s. pra pa saktësime dhe pa detajzime, thjesht po kam qef veç me e kuptu se ka jetu shumë herët. E përmend, Ibni Abbasi radiallahu anhuma thot ai, do më thonë, thot në mes Ademit a.s. edhe Nuhit a.s. ishin 10 shekuj jetë njërzimit, të gjitha në teuhid. Këtë thonjët e Ibni Abbasit e shënon Bukhariu në koleksionin e ti, dhe thonja Ibni Abbasit edhe e sahabeve, pra atyne që janë në pozicionin e ti, kur flasim për gjonat këtila që në një farmënyre për neve si njerës të fjeshtë dhe të rëndom të i takojnë botës së gajbet, janë të pakapshme për njeriu në rëndom të, atër edhe për sahabiu kur fletë diçkat këtilë, janë dy gjona që du të i pasë parasysh. Edhe për to këto gjona janë të pa një oftuna. Kështu që kur fletë a i me siguri për një gjotë tilë, në prej qësaj perspektivës të tanishme, vim një përfundim, e ajo është se a i se ka pru këto pej vetit, por ka gjasa shumë të mëllaja, ose sigurisht e ka dëzhu prej pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Thjesht, kësaj thonje, pra veç i mungon, me thonë Ibni Abasi, e kom dizhu qëto prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa na nuk dyshojmë se ai një gjatë tillë nuk e ka qitë prej vetit. 10 shekuj, në mes Ademit edhe Nuhit, alehim e salatu e selam, të gjitha në të uhit, në besim të pastërt. Do thonë ishte Ademi alaihi wasallam, trashgimia e ti, thirja e ti, mësimet e tia, edhe të ka pas pejgambera dhe mas Ademit a.s. si në konë rusën. Dhe më thonë që ato mësime i kanë mbajt të freskta edhe originale, kanë metë funksionale në mesin e njerëzve, dhe të shekuj kanë jetu në besim të pastërt. Qa kanë dohë mas Andej? Kanë fillu njerëzit me deviju, se njerëzit kur kanë fillu me deviju, atër është paracit nevoja për dërgimin e pejgamberve. Dhe sigurisht që mas atyne dhe të shekujve, me njerë, sa kanë fillu me deviju, apo sa po kanë deviju, Allahu i madhruar e ka dërgu Nuhin alayhi salatu wassalam. Përmendet në disa transmitime, mënyra se qysh ka ndodhë devijimi, besoj se e keni, nuk e keni të panjohor, që në kondë burrat mire, mas anë i mas i kanë vdeko ardhë i blisi edhe ju ka thonë, qëta burat e mirë që i nkon babalar të gjyshrit e juve, që i nkon shumë burat mirë, është mirë ju mi avbo atyre nga një syret, nga një foto ose piktur ose skulptur, ose së është me nënësi, edhe qëlimi me qenë thjesht kur t'i shihni ato fotografi, qëfar do forme qofshin gjithësese, mi avbo kujtu Allahon. Edhe njerëzit e kanë hongër këtë karen, jenë mashtru, pse se arsujetimi i mirë, i kandësha. Dhe kanë bo një gjatë tjilë, edhe këtë generatë se kanë guci i blisi ma shonë. Mas ty në kanë ardhë do tjerë, edhe i blisi aty në ju ka thonë, qëra ata
mos i lëni të shtëpia, mos i lëni në vene ku s'duken, po qitni dikon ku isheni për ditë, qitni në ato venet ku bëni ibadet jo, që mja u kujtu Allah në halë ma shumë. Edhe këta i kalon me qaqë, kur ka arë generata tjetër, i ka thona, e dini ata gjyshrit e ju i që kanë bon me qëto fata, thotë qëtyne, ju kanë boj ibadet. Qysh është e mundur me ju boj ibadet? Thotë, ju kanë boj ibadet, jo këtyne, së është qëllimi përfundimtar këtyne, po këtyne ibadetin, e pastaj për këtyne ibadetin ngritet e ka Allahu i madhruar. Edhe ajo logika e mushrikve e shirkut në përgjithsi, logika esenciale e shirkut është, ma na abuduhum illa li uqarribuna ila Allahi zulfa. Ne s'ju bojmë ibadet idhujve për vetën e tyne, se na edhim se ata janë gurë dhe drujë dhe figura dhe të padobeshëm, po thjesht na ja drejtojmë atyne ibadetin, e ata janë receptorë që tani e qojnë ibadetin, ose e qojnë atë për ulljen tonë tek Allahu fuqiplot. Thjesht na ja drejtojmë atyne për mi afru Allahut të madhruar, edhe kjo është ndoshta një ndër shpifjet më të mëdha që njeriu ja ka bërë Zotit fuqiplot. Pse? Për arsye se ai që e ka parasysh se kush është Allahu, edhe si është Allahu në bazë të asaj që Allahu na është prezantuar neve, na ka kallëzuar neve për veten, mendoj se është shumë e padrejtë dhe e paqëndrueshme edhe e paqëllueshme me mendu për Allahun se ka nevojë na dikujt mi drejtoj ibadetin për memëria ibadet tek Allahu. Pse mos më e çu ibadetin drejt? Pse mos më përul në Allahu drejt për drejt? Pse mos më ron sejdë drejt për drejt për Allahun? Pse mos më kërku falje drejt për drejt për Allahun? Pse mos më parashtru kërkesat edhe nevojat tona pa kur farë ndërmjetësimi? Realisht kjo është ajo që quhet natyrshmëri e pastër, që njeriu veç pak me bë me mendu arrin të ç'ky rezultat, edhe kjo është në përputhje të plot me shpirtin edhe frymën e shpalljes, të cilën Allahu i madhruar ja ka dërguar njerëzimit në vazhdimsi. Kur s'ka pas diçka tjetër në shpallje përveç se ç'është. Njeriu edhe Zoti lidhen drejt për drejt pa pas nevojë për ndërmjetësim, për ulja në nështrimi, adhurimi i takon Allahut dhe aty s'ka hise askush tjetër, edhe me këtë njeriu e arrin gradën më të lartë të dinjitetit, të nderit, për shkak se lirohet prej robrimeve tjera. Kalun apo përëndun ata shekujt e mirë të tauhidit, edhe filloi me u shfaq shirku, fillimisht me çato figurat e njerëzve të mirë që fillun pastaj njerëzit me deviju në trajtimin e çatyne njerëzve të mirë edhe figurave të tyne. Dhe kjo logjik, me thonë, devijante, e ka përcjell njerëzimin në vazhdimësi. Edhe sot ka njerëz që thirën namën të njerëzve të mirë e bojnë punë të këqija. Ndash meri në disa që pretendojnë se janë musliman, sikur se janë rafidit që thirën namën të Husejnit, radhiallahu anhu, e që namën ti bojnë krime edhe bojnë deformimet shumë ta, ndash meri devijime ma të mëdha ose të prafërta me këto, ndash edhe ma afër thelbet të islamit, gjithsesi shpesh herë njerëzit mundon me i dhonë legitimitet devijimit vetë duke ju referu njeriu të mirë, po kjo prapë se prapë nuk qëndran. Në surën Nuh, në ajetet 23 dhe 24, Allah i madhruar fletë për 5 emna që i kam përmend në atë kohë. Edhe kur ka fillu Nuhi a.s. me i thirë ata njerëz në islam, ata që kanë bërë rezistencë mas shumëti, e këtil kanë qenë shumica e popullit, ata kanë thonë, vë kalu, la të dherun në alihet e kom. Ata thanë, mos i leni, mos i braktisni zotat tuj. Mos i braktisni, në asë një mënyrë, mos i braktisni zotat tuj. Vë la të dherun në, dhe mos i braktisni weddin, vë la suaa, asë suajin, vëla i guth, asë i guthin, vëla i auka, vë nesra. Asë, dhe më thonë, me emna, wed, sua, i guth, i auk, nesra. Pes emna i përmendë Allahu në Kur'an, që komentatorët e Kur'anit masanej kanë thonë, këta janë ata idhujt e tyne, që ata, si mbas asaj historisë që e rëfeva pak maherët,
që përshkruat, që transmitohet në një farë mënyrë, kësisoj ka arrit devijimi deri te ata njerëz. Në që si rëthara, Allah i madhruar e zgjodhe nga mesi ati populli, e zgjodhe një njeri të quajtur Nuh. Edhe ato e boni pejgamber të vetë. Dhe kjo është puna e Allahut fuqiplot. Në çdo popull, kur e ka zgjedh pejgamberin, e ka zgjedh nga mesi i tyne. Do thonë, të secili popull, pejgamberin e ka zgjedh nga mesi i tyne. Pse? Që ata njerëz me e njoft, me e ditë saktësisht, se ky njeri është njeri që na po e dim, nuk ka ardh me mision të dyshimt, por ka ardh me mision të qartë. Nuk është njeri i dyshimt që nuk e dim na se kush e ka dërgu, po është një njeri i cili ka jetu në mesin tonë edhe e njofim shumë mirë edhe ja njofim rajt, ma dje, ai debati që e ka pas Herakliu me Ebu Sufjanin, kër e ka pyth për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, kër e ka pyth i ka thonë kejfe nese buhu fikum, qëfar prejardhje, qëfar nesebi, qëfar genealogjie ka e në mesin e juj, Ebu Sufjan edhe pse atëherë ka qenë në armiqësi me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, hu e fina dhu nesel. Ajo është me prejardhje shumë fisnike në mesin tonë. Do thonë, jo veç me qenë një njoftën, jo me qenë një, po thomë një njeri që pe një dere që thonë të pa njoftën, po ka zgjedhë Allahu pejgamber gjithmonë me konë njerëz absolutisht njoftën. Për i kësaj na do të me nëzirë një mësim në rumblazën, posa qërishë në këtë kohë, kur mundësit e komunikimit jenë botë pa kufishme. Sot është për shembol mundësia prej këtu ku jemi na, me komuniku me mija kilometra largë në qast, edhe pa pas nevoj për shembol me u transferu vetë atje ose kështu me ra. Po këto mundësit komunikimit që gjithsesi kanë hapë edhe shumë dyrë edhe mundësit hajrit, kanë qenë edhe dyrë të sherrit. Për çfarë arsye? Për arsye se tash komunikimi nuk ja jep mundësinë me u shprehë vetëm njëri të mirë, po ja jep mundësinë me u shprehë edhe njëri të keq. Komunikimi nuk ja jep mundësinë veç atij i cili don me përhap hajrin edhe me përhap vlera, po ja jep mundësinë edhe atij që don me luftu hajrin. Edhe mbi të gjitha, sot kemi komunikim në të stilin gjuje gurin e mshef e dorën. Ose lansim të helmeve me ambalazh të gjanave të bukura. Edhe fatkesisht kjo është ajo që është të ndodhë një pjese jo të vogël të rinis muslimane. Infektohen me ide të paqëndrushme, me ide devijante, tu ju referu gjithmonë referencave të panjoftuna, që është në kundërshtim me ato që Allahu i madhruar e ka apliku me pejgambert e vetë edhe me popojt cilve ju ka dërgu pejgambert. Njëri i njofshëm një popull, mas 40 vjetëve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ju ka thonë, unë jam pejgamber i Zotit. Jo që ju ka thonë, Allahu që atëheri ka thonë, thuj, unë jam pejgamber i Zotit. A ka mujtë Allahu me e bo pejgamber Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në moshën 10 vjeqare? Ka mujtë, Isës a.s. në foshni e adha mundësin me folë. Por 40 vjetë, se këtë lebith të fiku më umuran, min kable, unë një kodë gjatë jetovan mesin e juj, po i thotë Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thuj njerëzve. Po më njefni ju, e dini kush jam. Për këtë arsye, porosia e kësajt në rumblazën, qka është? Nëse ti donë me e marë dinin, edhe me e mësu dinin, edhe me e mësu fen, mos e mësa pe i dikujt cilin nuk e njeth, cilin nuk e din, kush është, qka është, qka propagandon, se nivelli jëtë nuk ta mundëson ty me edit me pak fjallë ose me pak kontakt, nuk ta mundëson ti me edit se qka më shifët masa mrapa asaj oferte. Allah i madhruar oferten e vetë që ja ka dhon njërzimit. Në përmjet pejgamberve e ka botë qartë edhe i ka dhon komoditet edhe qëndru e shmëri për shka këtë kësaj, se ata kanë qenë njërës njofshëm në mesin njërzimit. Edhe unë po thëmë, zdo njëni e njef një mësus, një hoxë, një thyrës, një djetar nga vendi i vetë me cilin është rritë, me cilin ka komuniku, për cilin e dinë se cila është
s'po gjej shprehje me thonë karriera e ti, formimi i ti edhe fetare dhe intelektuale kështu me radhë, edhe tash më qumë e elon ato, edhe po thonë, me thonë, po marrë valla prej internetit, po marrë fetfa edhe udhëzime, edhe po ja lejoj dikuj, të cilin nuk e njoh edhe nuk e di, që kjo është poenta, po ja lejoj ati, aj me ndërtu mu, unë mendoj se kjo është një diçka të cilën, si musliman, nuk do të me leju me ndodhë. E zgjodhi pra Allahu i madhruar Nuhin a.s. nga mesi i popullit vetë, sikur se ka bo me krejt pejgambert. Edhe e dërgoj me shpallje, e dërgoj me misjon. Thirrja e Nuhit a.s. nuk dallonte prej thirrjeve ose prej thirrjes së të gjithë pejgamberve. Kur i përshkruan Allahu i madhruar në disa sure, merr në surën Araf, shembull, ose merr në surën Hud, edhe lexoni flitet aty për disa pejgamber me radh. Në shumë raste keni me e pa se fjalia duket se përsëritet, edhe përsëritet realisht. Qali ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayra. Fa o populli im. Çfarë shprehje o populli im? Po i drejtohet kundërshtarëve të vetë, po i drejtohet mushrikëve, atyne që e refuzun Allahun, atyne që e përgënjeshtrun pejgamberin e vetë, atyne që u armiqësun me atyre që po i thret në hajrë, po kjo prapë qka s'po i shkëput livjet me ta, po i thot o populli em. Për emri i im, për emër pronor, kryon afërsi, kur t'i thush dikuj, o vla o im. Mendoj se shprehje ma afru se sa mi thonë veç o vla. Që ka njerë o vla, mundët me konë pak edhe si revoltuse. Ama o vla o im, o shoku im. Nuk është si mi thonë o shoku im. O popullë im. O abudullahe malekum min ilahin gajra. Adhurojeni Allahun, bindjuni vetëm Allahut. Nuk ka të adhurum me të drejtë, nuk ka ilah për juve. Përveç Allahot. Qëtë fjali veç analizone, më spritoni me shfletu Kur'anin, edhe keni me e pa të Nuhi a.s., keni me e pa të Hudi, të Salihu, të pejgambert Meran. Pse, a është përsëritje? Po, përsëritje është. E pse është përsëritje? Është përsëritje për shkak se që kjo është esenca. Jëndo gjana që nuk vjetrohen, edhe si të këtila s'ka nevoj me u përtri. Aja që nuk vjetrohet, s'ka nevoj me u përtri, pëse mbetet gjithmon, dhe u thonë mbetet gjithmon original edhe e freskat. E këtil është lidhja që do të me pas njëriju me Allahun fuqiplot. Nuhi a.s. pra u dërgu në mesin e popullit dvet, dhe qëndroj, sikur se e përshkruan Allahu i madhruar me atë mision, me atë detyr, një ko jeshtë zakonisht të gjatë. Thot Allah i madhruar në surën Ankebut, ajeti i 14, Ole kad erselna Nuhan ila kaumihi, fe lebi fe fihim el fe senetin, illa kamsina ama. Ne e dërgum Nuhin të populli i vetë, a i qëndrojë në mesin e tyne 1000 vjetë pa 50. 1000 vjetë pa 50. Që dënë thot ka qëndru në mesin e tyne 950 vjetë, jo jeta, si jeta e Nuhit a.s. ma e gjatë ka qenë. Po, si pejgamber, ka qenë kaq. Oferta e ti ishte, apo thirrja e ti ishte, o njerëz, adhurojeni Allahun. Se cili pejgamber, një me dasht me përshkru misionin e cilit do për pejgamberve, me thonë dikush, me një fjali përshkruat kështo, detyra e pejgamberit u konë me i lidh njerëzit me Allahun fuqiplot. Jo me vetën, po me Allahun. O, budullahe, malekum min ilahin gajra. Adhurojeni Allahun se s'ka dikush tjetër që meriton me u adhuru përveç Allahut. Nuhi a.s. mbi të gjitha e bante me shumë përkushtim, e bante me shumë sinceritet, me shumë devotshmëri punën e vetë dhe e krynte misionin e vetë, dhe edhe ai, sikur edhe krejt pejgamberët mas ti, nuk kërkonin prej njerëzve kurfar kompenzimi për punën që e banin. Dhe thonë, edhe kjo është prej sendeve që Allah i madhruar i ka potencu
kur lexojmë për pejgambert edhe bëjmë krahasime, kena me e pasë edhe që këtë detaj është shumë prezent të këtë gjithë. Nuhi a.s. thot, wa ma es'alukum alehi min ezrin, in ezri illa ala rabbil alemin. Unë s'kërkoj që ju të më paguni për këtë punë që po e bëj, se pagesa ime është të zoti i gjithësisë. Në surën Shuara, ajetin 109. U mundu Nuhi a.s. të gjitha forumet me i thirë njerëzit, me gjithate, ata e kishin një përgjigje. Pjesa dërmuese e tyne, dhe në thot, e kishin një përgjigje refuzuese. Edhe nuk mjaftonin, si kurse ndodhë zakonisht, me i thonë, mirë, ti po na thirë, edhe në qka po na thirë, ti është e drejtë, po qenë nasë podojmë me pranu. Kur s'kam thonë që shtotë? Gjithmonë janë mundu refuzimin e vetë me arsuetu me gjonat paqena. Konkretisht të Nuhi a.s. i kanë thonë ati, inna le në rake fi dhalalin mubin. Njëve përna dogët që ti paske lajfit, ti jenë lajfit që të qartë. Do thonë ty të paske në lonë metë kje që ka përdu ti, ku ke pati kështu, së është kjo në regullë. Ose, ajo tjetra, vë kalu la të dharun në alihet e kom, mos i leni, mos i praktis një zotat tuj. Do më thonë këte në dy përgjigje, që Allah i madhruar i ka përmendë në Kur'an si përgjigje që ja kanë dhonë Nuhit njerëz të vetë. Me gjitha te, këto janë edhe model i shumë përgjigjeve tjera që e kanë përcjell njerëzimin gjatë historisë si pretekste edhe justifikime për mos me i pranu thirjet në rrugën e Allahut fuqiplot. Ose mi ju thonë, atyune që ftojnë në rrugën e Allahut, mi ju thonë, ju e keni hupu udhën, ju nuk keni mirë. Sikur se thojnë sot do njerëz me u kthynë atë islamin e para 98-ës, e tash cili është ai nuk din me të kallëzu, po me u kthynë atë islamin e para 98-ës, ose du të mu kthynë të Miloševiće, ose du të mu kthynë të Tita, të Enver Hoxha, dikun du të mu kthynë, e tash konë për i këtyne me e bo referencë na për islam. Do më thonë, pse se ti sot ke pru sene treja, ti sot jetë të e shtërëmbru islamin, islami jëtë nuk është tradicional, islami jëtë është radikal, islami jëtë është ekstrem, islami jëtë është kudion qëfare, pse se fëtonë në përkushtim. E kompërmend qëta zhvonë një ditë. Krejt ata që refuzojnë edhe kundërshtojnë në kësi forma, hala nuk arritën me një citat të vetëm, me gjusë citati prej Kur'anit, prej thanjive të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me thonë qita e kanë dallash, qita e kanë keq. Apo thoni islam tradicional, po, ajë, du të më mështet një tradit. Ajë, gjoni diçka për qasaj tradite, që me ju thonë që ty në valla, ju e keni keq. E kom fjallën për ata që thrasin në islamin e Kur'anit edhe të sunnetit, jo për deformimet e ndryshme. Pse? Se që kjo është logika e cila i ka përcjell refuzus në vazhdimësi ata refuzusit, në kohën e Nuhit a.s. pra e në shqyme qita. Museleni, ato që kanë bo babalart, edhe kjo është në humbje edhe në lajfitje të qartë. Nuk mundëm, sigurisht, 950 vjetë me i përfshin në 30 minuta bisedë, po sasrisht të e pasë parasysh se është shumë e trajtume si temë, edhe si histori, edhe në Kur'an, por mundu me thonë se epilogu i kësaj, qëka ka qenë? Epilogu i kësaj ka qenë, Allah i madhruar thotë në Kur'an, në surën Hud, ajeti 36, wa uhje ila Nuhin, ennehu leju umine min kavmi ke illa men kad amene felat të bëte isbi ma kanu e faalun. Ne i shpallëm Nuhit, se ma s'ka me besu kërkosh për i popullit ta. Dhe dhënë që 950 vjetë që ka i këthirë, disa i kam besu, shumë pak, amon mas që tyne, Nuhi a.s. halas po i humë shpresa. Po munohet, po flet, po i ndronë metodat. Allahu po i thotë, s'ka më kërkosh. Edhe mos të vjen keq për këto që ka po bojnë, edhe në fund Allah i madhruar i shkatroj ata njerës, innehum kanu kaume sewin, fe agra kënahum e gjumain, ata ishin njerës të këqi, edhe ne i përmbytëm të gjithë, surja Enbija, ajeti 77. Të kthejmë edhe njerët në rrëmblazën, në qka thirë të Nuhi a.s. duke i ilustru me ajete kuranore.
نعراف سورة أعراف آيتي باس تنانت يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره او بوبوليم أذريني الله سسكا الزات پروشتي الزات شمريتان معذرو پروشتي إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم ونا شم بو فريكسونا بو ادي se nëse vazhdoni qështu, ka me ndodhë një gjo e keqe për juve, një ditë të madhe, pja u kam frika. Në surën Yunus, ajeti 72, fe in të vellejtum, fe ma se eltukum alehi min ezer, in ezerje illa ala Allahu, a umirtu e nëkune min el muslimin. Nësi ju ma këtheni shpina, nësi ju më refuzane, ta dini se kur farë borë që sëmë kene. Dhe thunë, kje shka pu ju thamë une, është për të mirën e juj, mos ndini vetën se jeni borzlin ndaj meje. Për arsye se shpërblimin tim e ka marrë përsi për Allahu, wa umirtu an akuna min al-muslimin, dhe jam urdhëruar me kon njëri prej muslimanëve. Qërësa i vjetër është islami, vlaza, kur thojnë feja më e re islami, ose feja e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam islami. Është shumë e vërtetë që në këtë shpallje të fundit, është e fundit, por është gjithashtu shumë e vërtetë se islami ka qenë feja e, pas ka qenë edhe feja e Nuhit alaihi wasallam, në lashtësi. Edhe Ademit a.s. edhe kena me e marë, kur të vjen radha, inshallah, me folë për Musën a.s. që edhe aju konë musliman, Isa a.s. u konë musliman, dhe më thonë, gjithë jenë konë musliman. Kur thamë musliman, nuk është qëllimi këtu me u kapë për një emërtim, edhe me thonë, apeshe, e jo një koka. Jo, po për përmbajtje, për domethënje të fjalës. O mirë të e në kune minë në muslimin, Zotim ka ordnu mu me konë për atyune që i dorëzohen Zotit, që i bindën, që i përulen. Kjo është thonja e Nuhit alayhi salatu wassalam. Kundërshtimet e tyre janë kont natyra e ndryshme. Inna la narake fi dalalin mubin, neve po na duket si ti pas kërshit ose kjo është përzgjedhja vetëm e popullit Nuhit alayhi salam, e përmend Allah azza wa jalla në surën al-Mutaffifin në ajetin 32, wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Kur i shohin muhuesit, kur i shohin besimtarët, thonë që këta janë ata të hoptit, të devijumt. Do thonë, kjo është, e ka përcjell njerëzimin në vazhdimësi. Ata i kanë thonë Nuhit a.s., sigur se qëndronë surën Hud, ajetin 27, ma në rake, o ma në rake, o ma në rake të tebaake illa ledhina hum e radhiluna badi e raj. Na, Nuh, ty po të njohëm. Edhe nuk është si kena na i vrejtje në ty, mirë po, kjeç ka po thërët ti, vështë do njerës të lodhë, do njerës pa bagaj, do njerës pa pedigre, jenë të ardhë mas teje, na s'munëm, na jemë zotni, nuk munëm na me najtë me ta, nuk munëm na me orë në gjami me ta, nuk munëm na me u identifiku me ata. Do thonë, kjo ka qenë përgjigja, kjo në një farë mënyre është fashizëm, se ka shumë diskriminim këto, filoni pëse është fukara. Qëfar fa i ka? Filoni pse, qa po dhjune, mundet aj me pas ndo një vrejtjen ta, qëfar fa i ka? Nëse është në qëndrimet që ka mujtë mi zxedhë, nëse është i drejtë edhe i sakt. Në surën e shuara, Allah e përmend që i kanë thonë, ajeti 111, e nu uminu le kjo të beakel erdhelun, që është na me të besu ty, e ty njerëzit më të lëdhët, më të pavlerë, po të pasojnë. Bile, kanë lypë prej tina, e kjo ma shumë o konë hajgare, me një fjalë, ma shumë o konë thjesht veç hajtë të qesim standarde, që ky mos me i plëcu e na me konë rahat tani, mos me pas bërgjë me ju përgjigjë, i kanë thonë, largohi ata fukaran, na po vim. Por Nuhi a.s. nuk e ka bo këtë gabim. Edhe pse ndoshta me matematika gjysmake, dikush do të lakmonte, po, që ko lidhje nëse e hupi një fukara, e fitoj një njeri prej elitës. Po kur një pejgamber nuk e ka bo një gjatë tilë. Nuhi a.s. mi ka thonë, o me e në bitharit il mu'minin. Une kur si largoj besimtarët? Kur nuk je ki dorë prej tyne? Kur nuk distancojmë prej tyne për hatër të kurkuj? Kjo është logika, kjo është ajo që pejgamber të Zotit e kanë lënë në trashëgimi. Një besimtarë, për ty është më i dashtun, më i afërt, më me vlerë, se sa kushdo qoftë tjetër që nuk është i këtill. Edhe ju ka kallëzu, in ena illa në dhirum mubin, unë së jam njeri që mujmë ju detyru juve me dhun ju me e pranu fen, ose besimin, ose me indru qëndrimet e juja, se pun e jemi është, in ena illa në dhirum mubin. Unë vesh jam për mjau të rejkë vrejtjen, kushdo tjetër. Edhe në fund, vjen
ajo që thot Allahu i madhruar, fe anxejnahu wa man ma'ahu fil fulki al mashhun, e shpëtuam ata edhe ata që besuan në barkën e mbushur plot, thumma aghraqna ba'du al baqin, e pastaj i përmbytëm të tjerët, inna fi dhalika la ayatan wa ma kana aktharuhum mu'minin, në këtë ka argument të qartë, por shumica e tyre nuk ishin besimtar. Një gjë interesante të ndërmu vllazën e përmend Allahu i madhruar edhe te metodat e thirrjes që i ka përdorur Nuhi alayhis salam, edhe në një farë mënyrë në surën Nuh përmendën si thënie të vet Nuhit që ju ka arsyetu Allahu të fuqiplot, ku thot qale rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Nuhi thot o Zoti jam, un popullin tim e thirra natën edhe ditën. Falem jezidhum duai illa firara. Po sa ma shumë që i thirësha, ata ma shumë ikshin prej meje. Wa inni kullema da'autuhum li taghfira lahum. E unë sa heri thirësha që ti mja u falë gjunaet, hajtën i knej se Zotin që tu ja u falë gjunaet, gja'alu e sabi'ahum fi adhanihim. Ata i qitëshin, ishtishin gjishtat në vesh. Wa staghshaw thiyabahum. Edhe filloshin me imbulu ftyrat e sytë, asë mos me mpa, me petkat e tyne, wa asarru wa stakbaru stikbara, edhe ishin këmbgulës edhe shumë arrogante në këtë. Po Nuhi a.s. prapë s'ka hek dorë për tyre. Thumme inni da'autuhum gjihara, unë pastaj filloha me i thirë publikisht. Thumme inni a'lan të lehum, i thirëja me zo, wa esrar të lehum israra, edhe i thirëja fshehu razi, në gjitha format. Fë kultu stagfiru rabbekum innehu kana gaffara, edhe metodat e joshjes, o njerëz, veç për i Zotit kërkoni falje, mu kur gjësë më keni barq, se Allahu ju falë, u jurë si disë se ma e alejkum midrara, edhe kam ja lëshu me bollëk shion prej qjelit, u jëmë ditë, u e gjallë lëkum gjennatin, u e gjallë lëkum enhara, kam ju dhonë kopshtë, kam ju dhonë lumej, u jëmë ditë kumbi emualin u e benina, u e gjallë lëkum gjennatin, u e gjallë lëkum enhara, dhe më thonë ju jep kopshtë, lumej, ju jep thmije, pasunije, kështu me radhë, mirë po, në krejtë këto thirje, në krejtë këtë loj shmëri ofertash, ata do më thonë u përgjigjen me refuzim. Dhe një moment caktum, kur ka dashtë Allahu gjithsesi, me një urtësi cilën Allahu i madhruar e din, Allahu i shpalë, se s'ka me të besu kush ma mas këtyne, po para se me ndodhë shkatrimi, Allahu i madhruar, qka i thotë, në surën Hud, ajetet 37, 38, 39, i thot me ndërtu një anije. Thot wasna il fulke bi ajunina wa ahina, wa la tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun. Thot ndërtoje anijen në mbikëqyrjen tonë, edhe me direktivat tona, edhe mos më fal më për zullumçar. Si duket, Nuhi alayhis salam hala e ka pas një dhëmshuri për popullin e vet. Edhe mase e ka marrë vesh që Allahu tash ata po don me i shkatërru. Hala të i thonë o Zotë në albër edhe pak se ndoshta, Allah i thotë marotja anijen edhe mos falë ma për këtë punë hiqë, se innehum më graku. Këtë kam me i marë uje ata. O jesë në alë folk, edhe fillon Nuhi a.s. me ndërtu anijen, o kulle ma mërë alih me leo min kao mihi se khiru min, edhe saher kanë kalu njerëzit me e pa, para me nda, sikur me thonë, dikun ku s'ka as deti, s'ka as lum, as liqe, as kështu me radhë, me thonë, po e ndërtojmë një anije që aty. A që aty e ka fillu me ndërtu anijen, edhe njerës bur kanë kalu aty pari, ka thonë që dhe ista shtë e shqenë pejgamber, ta shubone usta. Po ko ke usta i pa meqëm, ku marot anija këtu, ku nuk është me rota ajo me hecën e për tokë. Nuhi a.s. ata të baj gara me tokë, ka thonë, në të skharu minna, fe inna në skharu minkum kema të skharun. Hajtë se vjen dita dhe na kena me bo hajgare me juve, sigur që po bën jo hajgare sëtë. Vazhdojnë, do më thonë që këj kontekst në surën Hud, pra, vazhdimi, vjen momenti që thotë Allaha Azza wa Jall, hatta i dha gja e amruna, kur ndodhe, kur na dham urdhen, o farët të nuru edhe filloj, do më thonë uj me buru për i të gjitha anëve, madje farët të nur, disa komentatorë kanë thonë, ka fillu për i furave me dalë ujë, që zakonisht nuk ndodhë. Kull në hmil, min kullin zë u gjeni thnejnë, nuhit i thamë për i gjdo kryese mëri qiftë, ma është këllë dhe femën, wa ahlëke illa men sebeqa alehi lkaullu minhëm, mërë dhe familjen tonë përveç, konë këna bo për i ashtimë,
ومن آمن إذا مري بسيمتار وما آمن معه إلا قليل شم باك بسون من نوح عليه الصلاة والسلام دي صار ترانسمتيمة إذا تريتيمة شيء كان بو كومنتاتور تلا هيستوريان تكسين جارية فوين شدي كون تلا تدي صار بيرسونا فيش تبعش ينكون شيء كان بسون نوح عليه الصلاة والسلام إذا فلان أوي مدال فلان شيو مرا متمالة إذا نكون بيتت vend në ftyrë të tokës pa u përmbyt. Kështu që prej qësa njare kanë shpëtu vetëm ata cilët kanë qenë në bark me Nuhin a.s. Ma djenë këtë rast Allah i madhruar e përmend edhe një njare ose një fragment ma mirë me thonë që djali i Nuhit a.s. si ka besu babës vetë, su kom besimtar. Edhe i ka thonë Nuhi a.s. mas i jo bo përmbytja të ashtu mu shuje Ania ka fillu me lundru, a i djali o hyp një kodër, dhe po mendon që aty s'ka me mri uje, thot Allahu i madhruar, u e hi e të gjëri bihim fi me u gjin kel gjibel. Ania të lundru në dalg, sa bjeshka, u në da Nuhu një bëneh, Nuhi po e thret djali në vetë, u kene fi mazil, a i ishte pak ma larga atje, ja bunejër kem ma ana, u e la të kum ma al kafirin. O birë, I tha, hajde hyp me neve këtu saki edhe pak kohë edhe mos u ban prej mohuesve. Subhanallah. Bab i dhimshëm, sa i dhimshëm edhe për tjertë, i lemo për evladin e vetë, po edhe në këtë rast nuk po i tha të birë, hajde hyp këtu me neve se baba ta ban një vend, s'ka lidhje që ti si e musliman, mos u ban për atyre që përmbytën, po i ka thonë hajde hyp këtu e mos u ban prej mohuesve. Do më thonë, besa edhe hajde hyp se për ndryshe nuk mu i me të bat dobi. Mirë po, a i thotë, kale se awi ila gjebelin, ja asimoni imin e lma, unë qëtash në gjithë në kodër edhe aty jam i sigurt, Nuhi a.s. i thotë, la asim e ljaume min emrillah, nuk ka sa të shpëtem, edhe nuk ka kosh që mundet ty me të pështu prej asaj që ka urnu, Allah u fuqi plot. Ndodhë pastaj, mas përfundimit, Nuhi a.s. kër lypë të sharim për Allahot, jo sharim të dyshimit, po thjeshtë sharim për me e kuptu vetë dhe mi u qetsu zemra, thoto Allah ti më premtove që ki me ma shpëtu familjen, e djali jem, a nuk është prej familjes tem, Allahu i thot, a jeshtë nuk është prej familjes tonë dhe përshkak se nuk ka qenë besimtar. Bile i thot, Allahu inne hu amelun gajru salih, a ju konë pune keqe, që ti si pejgamber, ty të takon me u distancu prej asaj, edhe me dhonë shembol gjithë sësi, pavarësisht afërsis. U bo shumë gjatë për sante edhe përndo këtë jena pak si në konflikt me të ftoftin, kështu që qëtu po e ndalim, e në mbesin edhe një dy nën tema për Nuhin a.s. Që kam sojmë nga rëfimi edhe qysh e ka respektu Nuhin a.s. gradualitetin thirje që shpresoj nëse mundëm në takimin arshëm me i përfundu, insha Allah, e nëse jo atëherë sot kërkon kohë, ne do të trajtojmë Nuhi a.s. s'ka pritu me bodavet 950 vjetë, edhe nga s'pritojmë me nëhet 45 minuta në gjami edhe pse ftoft, edhe me ngurë rëfimin e ti se i ashohim hajre. Allah është përblesë shumë për vëmendjen, do pytje më kanarë që të me shkrim, do t'i ledzoj, inshallah do të përgjigjem shpejt e shpejt, një kosisht edhe ju keni mundësi me bo pytje. Thot, a bon mi lidhë flokt naltë, në shtëpi pas që edhim se Muhammed a.s. i ka malkua të gratë që i bojnë flokt si gunga e devas. U mendoj se nuk ka nevoj me i lidhë flokt për mi kokë, po me i lidhë mrapa kokës edhe s'ka masani kurfar të keqje. A të rashëgën djali nëse vdes baba para gjyshit. E po, se tash a i baba që ka vdek, dhe me thonë, kishtë rashëgu babën e vetë gjyshin në këtë rasë si kur të shkonë gjallë, e edhe trashkimtari i ti trashkëgan. Qëfar është gjykimi për vonimin në namaz të jacis deri vonë? E kjo deri vonë kur është? Deri në gjysë natës është e lejume, edhe për qef, mas gjysës natës është për zarë, e tash këtë varët qka... Nëse është e lejume, nëse vdesim pa e falë namazin, pas qëllime kena pas me falë ma vonë, qka me i thonë Allahot, qysh me varë që e tu? Njeri ju bëhet gjunaqar nëse i ka kalu koha e namazit e se ka falë. Ta është për shembol, ka hi koha e jacis. A më të është koha e jacis, po e zonë ka dirin gjysh natës atë kohën e zgjedhon. Edhe ajtë që vdes pa e fali jacin, pa e mri që ajo, inshallah nuk e ka gjynojnë e lanë njësë namazit. Pse? Për arsye se akoma është mrenda kohës që nuk i ka skadu.
Thot është prej sunetet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me thonë merhaba. Po, prej sunetet në atë kuptimin nuk është prej sunetet që sigur janë sunetet e namazit kështu me radhë, mirë po, e vërteta është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përdorë shprehjen merhaba. Thot kam dëgjuar se ka vepru kështu me vajzën e tij Fatimën radhiyallahu anha dhe me delegacionin e Abdul Qaisit. Po e vërtet, madje ka edhe raste tjera kur ju ka thonë merhaba. Nëse dikush të pyet për disa vepra që i keni bërë në xahiliet dhe ato vepra janë në kundërshtim me parimet islame, si duhet ju përgjigjem? Ti pranojmë që i kemi bërë apo ti themi se nuk i kemi bërë? Tashmë varet prej kontekstit, çka është në pyetje, nëse ka diçka që nuk bën me emshef, tash po mas i su konkretizum pyetjes për konkretizoj ason, por nëse ka diçka që zban me emshef, s'ka nevoj me thonë se kom bo, por nëse dikush të pyet qa ke bo të ke bo, mund është me i thonë ti nuk je gjukatë si em, as je prokurore em, as nuk je zote em që më merë në pyetje, kështu që nuk i nevoj me ditë që ka kom bo në të kalume. Allah i shpërlejt edhe njerë për omenin, subhanak Allah, më bihamdi, këshedu, ila, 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 ila,